Sheshi Liria së bashku me Bulevardin e Durrës, të cilët në fazat të ndryshme të rekonstruksionit të tyre kanë kushtuar mbi 5 milion euro, janë investimi kozmetik më i madh në Durrës në prag të fushatës elektorale. Ekonomikisht i shtrenjtë dhe estetikisht i diskutueshëm, ai nuk harmonizohet as pak me stilin e ndërtimeve tradicionale të Durrësit. Për ndërtimin e sheshit në formën aktuale janë hedhur paratë taksapaguesve dursak, para këto të cilat nuk shkruan në asnjë tabelë, ndonse çdo kantier e ka të detyrueshme këtë gjë. Shatërvani i bukur me pisha gjysmë shekullore nuk ekzistojnë më. Në vend të tyre gjendet një lloj piste e bardhë dhe mbjellë me palma egzotike në një qytet ku egzotik nuk janë as njerëzit, as veshjet dhe as shijet. Ndoshta duke përjashtuar këtu shijet e bashkisë, e cila bëri divorcin përfundimtar me Shatërvanin. Ky i fundit ishte një objekt me të cilin godina e bashkisë harmonizoi mjeshtërisht nga ngjyra, historia, koha e ndërtimit dhe firma atyre që e kishin ndërtuar. Mjeshtrit më të mëdhej të arkitekturës shqiptare, jo vetëm. Dikush thotë se sheshi i sotëm i ngjan një hipodromi me shumë korsi. Megjithatë, sido që të jetë pamja e tij, apo cili do qoftë funksioni i tij, fondet e shpenzuara për këtë projekt janë në kontrast të plot me nevojat që qyteti ka, ku janë të shumta rrugët plot gropa e baltë, ku të panumërt janë kanalet e bllokuara që shkaktojnë përmbytje e që thërrasin për ndihmë.